Bismillahirrahmanirrahim, është detyra jonë që të përpiqemi të përkthejmë praktikën, filozofinë dhe metodologjinë e hartuar prej Imam Khomeinit, Zoti qoftë i kënaqur me të, në shërbim të njerëzve dhe të shtresave në nevojë. Është detyrë e të gjithë besimtarëve dhe veçanërisht e krerëve të shtetit që të afrohen te Allahu i Madhëruar nëpërmjet ndihmës së ofruar ndaj krijesave të Tij dhe largimit të varfërisë e të mjerimit prej jetëve të tyre. Nuk ka dyshim se besimtari ka vlerë dhe pozitë të veçantë te Allahu i Madhëruar në çdo ndihmë dhe çdo formë e asistencës së ofruar ndaj atyre është afrimitet me Krijuesin e gjithësisë. Ky është një mision dhe një përfqirje e pandërprerë që duhet të zgjasë deri atë ditë të cilën Imam Khomeini, Zoti qoftë i kënaqur me të, e konsideronte festë. Lidhur me këtë, Imami i nderuar, Zoti qoftë i kënaqur me të, ka thënë kështu: do të jetë një ditë e madhe feste për të gjithë ne, ajo ditë ku do të largohet varfëria dhe mjerimi prej shtresave të varfëruara, të shtypura dhe të mjeruara të shoqërisë. Do të jetë një ditë feste për ne, dita kur do të sigurojmë dhe do të përmbushim për të dobtit dhe të varfrit ditë të bardha. Një jetë më të mirë dhe një edukat të mirëfillt islame. Të gjithë falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut të Madhëruar.